të vazhduar si që duhet këtë edicion të 16 të Sofrës Dardane 2018. Si që kemi thënë dhe brëmë, Unioni Artistik i Kombit Shqiptar ka përgatitur një sër surprizash dhe ka ftuar një sër artistësh të mrekullueshëm për të hapur si që duhet dhe natën e dytë të këtij edicioni. Një spektakël i cili nisi që dje, por që as shihu nuk mundi t'ja zbesh këlqimin. Ky edicion u realizua me ndihmën e bashkisë Tropoj, Qarkut Kukës, Medias Top Channel dhe nën kujdesin e veçantë të kryetarit të Partisë Demokratike të Shqipërisë, Zotit Lulzim Basha. Tani, për ta hapur programin, kemi dy vëllezër, dy artistë të vegjël, vëllezrit Kaja me këngë për Dervish Luzhën dhe Rexhe Belin, dy figura nderi kombit. I mirëpresim në skenë. Thank you.